Përshëndetje. Limin e kam vlla. Seriozisht. Wow. E mu shkam ki? Vlla, Nuk kalon këtu në bënë sen. Vlla motër në loj. Hajde bre leni këto fare t'killafta tash. Jo, fare t'killafta si ishte. E qa me Fare t'killafta. Ju Jo, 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 me unë e me kom, unë e kom Po tash motre vlla valla e loj. Shuni, shuni. Fare t'killafta. Shuni se foli. Dhe me qena motra. Po hajde se s'jeni motre vlla ju bashkë tash mos na bëni kështu. Kot. Fare t'killafta. Olga, mujna me fol me limin fajnë se ku marruhet bërë. Edhe unë e kam komentim Jo, për jo, dhënë, mos na bëni gjas me motrë e vlla në për lojra në për gjëra. Jo ju të dy, po gjithë këtu që mundohen bën motra dhe Po, vëllezër. unë e njoh para Se se me nga i këtu. eksperienca Po, ime, na prej jashtë. vetëm motra Na dhe një nga prej vëllezër jashtë, nuk para se me jeni, hy as këtu, për o, jashtë as tu. Prej jashtë, Keni po, gjatë vlla, njihemi prej jashtë. Nuk jeni gjatë. Sa vesh bri. Motra e vlla si jeni. Nuk ekziston femër edhe mashkull, motra e vlla pa gjak. A ki mund ka Po, ti ka me ki ty tash çka ka me të tonën shtëpisë e për limin. limin, a? Jo, unë flas realitetin, Jo, atë jo, që të shoh fol para syve. realitetin, për Unë shumë kapem po edhe me mjeket. çuna, Ti veç realitetin kapem edhe me të fol. çikat. Jo, kena ardhë pas 2 muajsh motër e dashur këtu. Dhe po e them sa për aspektin figurativ, se Të lutem, do nisë të edhe lutem. Alba të llogaris motra këtu.